Por jam mashkull zero unë. Jam lodh. Toleroj çdo ofendim. Kisha pështy në fytyrë, tana këto fjalë, tanë kohën këtu. Vetëm sepse ja du të mirën. E vjen këtu më flet për arritjet e Edrit. Krahason mu, çka, jam unë, çka, se si kam paret e tina, jam mashkull i dobët. O, Jam mashkull i lig unë. O, Zot, që i transformon muhabetet. Jam lodh. Marë, të me ta që i transformon muhabetet. Për çka? Largoje, nuk du me Për çka? të afër, nuk du Për me çka? të afër. Për çka? Që më përmeni, kini me përmend torten. E ditëlindjes. Që e Po. kum luftu këtë sen jashtë, e kum luftu këtë sen E te jashtë. Kret, edhe ti me arë me më thanë mu. Ani, qetësohu. Ti a je Qetësohu. normal? Qetësohu. A je normal? Qetësohu. A je Qetësohu. normal? E kum bojt këtë njerëz jashtë. Çka, ki mëre? Le, mos ja zgjat mos ajo reagon, është ka temperament. Ka Lëre të temperament. qetësohet. E çka, t'ja nisi me qajtë edhe unë që më thot mashkull i Flisni dobët, e prap mashkull i lig. nesër. Çka me fol? Mos flisni Çka fare. s'kam toleru mëre? Po mirë pra po. Kjo prej momentit që më ka thonë të kisha pështy në fytyrë, s'u dasht me i fol ma.